Ditën e dieshme, mediat zbuluan se numrat e telefonit 3 milion shqiptarve janë reklamuar në një faqe në internet për të shitur. Çmimet për blerjen e të dhënave për numrat shqiptar të telefonisë mobile variojnë nga 500 deri në 4000 dollar. Nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili ka reaguar pas skandalit të publikimit të numrave të telefonit të 3 milion shqiptarve për shitje online, i cili i thekson se gjitha është një estrade Ramës për të mbuluar aferat me të cilat përballet qeveria e tij. Përdorimi i telefonave celular për të gjithë ne është kthyer në një pjesë të domosdoshme të jetës tonë. Numrat e telefonit të 3 milion shqiptarve janë reklamuar në një faqe në internet për të shitur. Një tjetër thyerje të dhënave personale pas daljes së databazës të pagave dhe të targave të shqiptarve. Për këtë episod, i cili është i disati në radhë që lidhet me thyerjen e të dhënave personale, pas daljes së databazës së pagave dhe të targave të shqiptarve, ka reaguar edhe nënkryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili. Me një postim në Facebook, Vasili thot se kjo është një estradë orkestruar nga kryeministri Edi Rama për të fshehur farsën serboruse me Ballkanin e Hapur, por edhe rritjen e pajustifikuar të çmimeve. Edi Rama djen në akşam filloi një estradë të trashë me gjoja listat e numrave të telefonit që me demek shiten në bazar. Estrada e Ramës pritej bile në fakt duhet të fillonte edhe më shpejt sepse duhej me patjetër një zhurmë të neqesh pas së dështimeve njëri më i rëndë të më poshtërues se tjetri. Kajmaku justifikoi besimin dhe vlerësimin e Ramës për të dhe i futi një dorë prej 1 milion euro drog ashtu si që rilindja e ka shef, pa çka se italianët e mallkuar e kapën dhe ja prishën Ramës edhe festën e partisë. Çmimet e tmerrshme kanë egërsuar të gjithë njerëzit sepse janë pasoj shqeto e pazarit të Ramës me oligarkët për të grirë miliona euro dhe këtë e ka kuptuar i madh dhe i vogël. Këto gjoma e bëma buçasin e tundin dynjan. Sa për këto zhurmat e kanoçeve me strada numrash telefoni, letja lëm të merret të Rama vetë me to, tamam si ata matufe të që luajnë me jargët e veta, shkruan Vasili në postimin e ti.